Rreshqitjet e shiut të rëna gjatë të gjithë natës dhe gjatë ditës së njëjtë kanë krijuar probleme pothuajse në të gjithë vendin, por situata më problematike paraqitet në qarkun e Shkodrës dhe të Lezhës. Në Shkodër deri më tani janë rreth 1000 hektarë sipërfaqe toke të përmbytura. Disa zona në Lezhë kanë mbetur pa energji elektrike. Situata mbetet problematike në aksin Milot-Lezhë, ku ka prani ujë në disa pjesë të aksit rrugor. Në lagjen Beslidhja, përmbytja ka vështirësuar lëvizjen e këmbësorëve dhe automjeteve. Janë përmbytur oborrët e shkollave Kosova dhe Beslidhja, duke bërë që nxënësit dhe mësuesit të mos hyjnë dot në klasa. Probleme ka edhe me furnizimin me energji elektrike në disa zona. Kapiteneria e portit të Shëngjinit ka pezulluar lundrimin detar për të gjithë llojet e mjeteve deri në përmirësimin e motit. Në informacionin zyrtar të emergjencave civile, bëhet me dije se territori qarku të Lezhës është përshkruar nga rreshje të shiut me intensitet të lartë dhe të mesëm, që nga ora 5 e mëngjesit të së njëjtës, të shoqëruar dhe me era të forta deri në nivelin e një tufani. Sasia e rreshjeve deri më tani ka qenë mesatarisht rreth 40 mm shi. Kota e lumit drin është mbi nivelin normal, ndërsa kota e lumit mat ka rritje të vogël për shkak të shkarkimeve të ulta të shkopetit dhe ulëzës. Nga ora 6 e mëngjesit ka patur ndërprerje të energjisë elektrike në hidrovorin e Talës, si pasojë dëmtimit të linjes elektrike nga era e fortë. Aktualisht të gjithë hidrovorët e Lezhës janë në punë. Rreshjet e shiut dhe breshërit vazhdojnë me intensitet të lartë në të gjithë territorin gjatë gjithë ditës së njëjtë, ndërsa më sot se ka patur vërshim ujrash të mëdha në qytetin e Rubikut, por pa dëmtime. Në shumicën e fshatrave të bashkisë së Mirëditës ka mungesë energjie elektrike. Në zbatim të detyrave të deleguara nga prefekti i qarkut të Lezhës, situata është nën monitorim të vazhdueshëm dhe strukturat vendore të bashkive të qarkut janë në gatishmëri.